Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim. Atëherë sot dua të ndaj një ide me juve. Këtu kam blerë 1 kg mish të grirë. Dhe këtë unë tash do ta ruaj në friz, do me thënë në frigorifer në friz që të ngrihet, pasi që nuk më duhet me njëherë. Dhe do ta ndaj në 3 apo në 4 porcione. Dhe ndoshta shumë prej jush thonë se çfarë është kjo ide, e kemi ditë apo ka edhe nga ata që janë fillestare në kuzhinë, të sapo martuar dhe nuk e dinë, nuk kanë ndonjë ide. Sepse edhe unë në fillim kur jam martu shumë sene nuk i kam ditë, mirë po me kohën i kam su. Atëherë unë blej kështu kese, këto hapen, edhe mbyllen, janë shumë praktike, i kam blerë tek marketi Aktion në Austri, më thonë janë 1 liter, 20 copë. Atëherë marrim fillimisht njërën nga kjo, edhe fillojmë me nda në porcione, pasi që ne jemi pakic, 2 të mëdhenj dhe 1 fëmi, të më thonë unë burri edhe djali, nuk jemi shumë persona, edhe mishin e grirë e përdori shpesh, mirë po e përdori në porcione më të vogla. Mishin me e përdor shumë e shumicë nuk është as pak e shëndetshme, preferohet 2-3 herë në javë që të përdoret, për pasi që burim punën e ka pak më të vështirë, i duhet dhe më thënë ushqimi të jetë pak më shumë mish, sigurisht, për të pasë të forcë, për me i përballu punës e rëndë. Kështu që unë e ndova në 4 porcione. Unë e ndova në 4 porcione dhe tash po i marr 4 kese. Sepse 4 më duhen. Zakonisht mishin e grirë apo të bluar, domethënë e përdori për pasta, domethënë për shpageta dhe për makarona. Ndonjëherë edhe musak, domethënë patate me mish të grirë. Ka edhe recitat e tjera, sigurisht. Tash po i hapi dal nga dal. Edhe po i bërë kështu. Më kam bëdh ndo njëherë kër kam do ndo një idej me juve. Ka pas, më thënë, gra apo nuk e di ndoshta edhe burra që më kanë nënçmu për atë ide, sepse ai person e ka ditë edhe mendon se krejt e din, do të thonë ka edhe prej atyre që nuk e din, që tash edhe më herët ka fillestar në kuzhinë edhe nuk ja kanë idenë. Atëherë tash filloj porcionin e parë, e fus këtu mbrenda në kese, edhe të dytën. E kështu me radhë. Sigurisht që para procedurës preferoj që të laj duart, që të punoj sa më pastër në kuzhinë. Ja pra, kjo më duhet. Kjo nuk më duhet më. Dhe ja. I bëj prapë kështu. Dhe filloj që të shtypi kështo me gishta, edhe të shpërndaj. Dhe me thonë edhe mish kur blenë për me rujt në frez, edhe kjo ka punë. Ti mundesh edhe me zgjith mënyrën më dhe letë me fut kështo në frez, mirë po kjo zenë venë shumë, edhe nuk mund të ruash, dhe nuk mund të të bësh vend, të kesh vend edhe për mish lojt, më thëm, lojet të tjera të mishit. Kështu që unë e bëj kështu. Shikoni se sa e hollu bë, si kur ndo një pizza.
Dhe kur ju e shtypni kështu vazhdimisht mishin, njëkohësisht edhe ajri largohet, më thonë del. Edhe bëhet sikur me mbyll me vakum. Ja, pra, është më thonë procedur shumë shumë e lehtë e thjesht. Mirë po ka, sigurisht se ka punë, çdo sen që do me e bo mirë, ka punë. Do në përkushtim dhe ja, e mbyll kështu. Edhe shikoni se sa e hollë është bërë. Me të vërtit shumë shumë e hollë. Edhe kjo nuk zen as pak vend frez. Munden e ndoshta shumë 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 kilogram me i rrut në frigorifer në këtë mënyrë. Sigurisht që edhe me të tjirat e bëni të njëjtën. Sot nuk kam ble tjetër mish, kur ble tjetër, do më thënë edhe atë tjetërën o atë regaj, se se e servaj, se se e ruaj, më falni. Ja, pra, më thënë të keni kujdes, sepse pastrova, është pak e lagur, keni kujdes, mundën e edhe kështu me e bo, shkone. Shkone, do më thënë, e shtrien mirë, nëse me gishta nuk keni mundësi. Shkone. Ju nëse keni kese edhe më të mëdhaja se 1 liter, dhe më thëmë kese që janë më të mëdhaja, atëherë ju thjesht vetëm sa për ide, mundeni me nda mishin kështo, shkone si kur unë si që po e ndaj, dhe më thënë e ndani edhe ashtu e ruani. Dhe kur ta hapni, e ndzerni vetëm një piesë. Mirë po unë e bëj kështo, preferoj që ti blej keset 1 liter, që ma mirë i ndaj në vakt, në ko, edhe ma ndaj vetëm serë që të më duhet, unë i përdore. Tash vazhdoj edhe me të tjerat njësaj, ndoshta nuk i kam nda, dhe më thonë me gram të njëjt, mirë po afërsisht, ndoshta lunë rol pak 20 gram apo 30 gram, njëra ka më shumë e tjetra më pak, mirë po s'ka lidhje për atë. Regulli në kuzhin është shumë e rëndësi. Kur keni regull në kuzhin, kur kërkoni diçka e gjeni me lehtësi, dhe më thonë nuk do ta keni as pak të vështirë, ta gjeni atë që po e kërkoni. Tash vazhdojmë edhe me tjetrën. Do të mundohem që në ditët në vazhdim të ndaj ideja me ju, të largohemi pak edhe nga recetat, thjesht të ndaj ideja me ju, sepse ato në nevojitën gjithë të ditë. Nëse keni ndo një kërkes, atëherë më shkruani, do të mundohem që dhe më thënë të bëj video si pas kërkesave të juaja. Ja, dhe kjo është kry. Shikone. Tu kam 1 kg mish. Shikone se sa të hula. Dhe në vazhdim, më thënë këto ju mundeni me shkru edhe se qëfar loj mishit është kja, sepse kur të ngrihet mishin frez, dhe më thënë 2 det apo më shumë me javë apo me muaj, më ndi të gjitha lojet e mishit dhe më thënë të lopës, duke njësaj edhe nuk e din tash a është mishi grira, a është mishi dhe më thënë i buti lopës, apo a është me eshra, apo thjesht e shkruane, ju nevojitit kështo një stilolaps, është
Waterproof, shpresoj që e kam ledzu mirë në anglisht, vasafest, pasi që në kese nuk mund është me qëfar do loj stilolap, si të shkruash, pasi që fshihet, për shembol, këtu kam një loj tjetër, kjo nuk është vasafest, të mësën nuk është kunder lakshtis, për shembol, këtu shkru në diçka, dhe shikoni se si fshihet. Shikoni, këtu shkruan diçka edhe fshihet. Kurse me tjetrën nuk fshihet. Atëherë, këtu mund tash po e shkruaj mish. I grir. Afërsisht 250 gram. Pasi që i kishim 1 kg edhe i kemi ndonë 4 copa, dhe më thënë afërsisht 250 gram. Ndoshta ka edhe më shumë, mirë po afërsisht. Atëherë e provojmë për me fshi, shikoni, nuk fshihet as pak. Kurse kjo tjetra, si që thashe edhe më herët, kjo fshihet. Për atë dhe e merë një gjithmonë kur të shkruani në kese, e merrni edhe këtë stilolapsin, që është Wasserfest në gjermanisht dhe waterproof. Atëherë, kjo ishte ideja ime që desha të ndaj sot me ju, dhe shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj që ndjekni kanalin tim. Dhe miru pafshim deri në herën tjetër.